rasti në fjalë ka të bëj me një mace e moshës 5 muajshe, kemi frakturë distale, femorale, totale, kockat janë të spostuara, montimi u bë me një shufër endomedulare fi 1.5. Macja shumë shpejt do të lëvizi me të katër gjymtyrët. Në fjalë është qenëshari mosha 2 muajsh. Kemi të bëjmë me frakturë oblike femorale në këmbën e majtë. Pasi kocka u dëgu në pozicionin ortopedik, montimi u bë me një shufër endomedulare T3 dhe një tel ortopedik. Reci i vogël, pas një muaj nga dita e sotme, do të eci me të katër gjymtyrët si të gjithë qenët e tjerë.